Panairi të Tregtisë shërbimeve i Kinës zhvillohet në Pekin nga 2 shtatori deri në 7 shtator. Tema e sivjetshme është teknologjia digjitale, hapi në ardhmen, shërbimi promovon zhvillimin. Më shumë se 10.000 kompani nga 153 vende të rajone marrin pjesë në ekspozitën virtualisht dhe në terren. Çfarë produkte dhe reja interesante mund të gjejmë në këtë panair? Le të shohim së bashku. Në panairin e Tregtisë shërbimeve të Kinës, ekspozohen shumë produktet dhe një prej tyre të lehet shumë vizitor. Kjo është letër e dëlesimi të shpejt mund të testojnë antigenet e koronavirusit në mënyrë cilësore planta vetëm 15 minutash. Është shumë e përshtatshme për veten testimi në shtëpi. Në zonë e shërbimit digjitale të këtij panairi, muzeu i palatin të timrit ka ekspoduar alidje më të fundit. Palatin i timrit ka putururë fotografi me cilësi të lartë, modele me saksi të lartë, dhe rajetin e shpejtë teknologjisë 5G, duke i kombinuar me teknologjitë e realitetin virtuale dhe realitetin e shtuar. Po t'i balaqitur audiencës një qyteti të ndaluar nga të gjitha të redimet. Ju mund të vizitojnë në qyteti e ndaluar nga shtëpia. Si një ndërtële ekspozitet kërësore të hapur për botën e jashtëme të Kinës, panairi i Tregtisë shërbimeve është bërë një veprimtari kryesore në fushën e tregtisë globale të shërbimeve, për formuar një platformë të gjithanshme së bashku me panairin e Tregtisë Guangzhou-it dhe ekspozitën të kombëtare të importit të Kinës. Po të lidhur kushtet kinesë